Franca do të hakmerre duke i ndërprerë furnizimin me energji elektrike Jersey-t, ishullit më të madh të Channel Islands, deklaroi ministra e çështjeve detare të vendit pasi Britania e Madhe i vendosi kushte të reja marrëveshjes së peshkimit për hyrjen në ujrat e saj. Këto kushte janë vënë në mënyrë të njanshme dhe pas një shpjegim. Një gjë e tillë është krejtësisht e papranueshme, deklaroi Annick Girardin në parlament. Britania e Madhe njoftoi së fundi se kishte kërkesa të reja lidhur me peshkimin në ujrat përreth ishullit të Jersey-t. Ajo publikoi një listë prej 41 anijesh peshkimi të pajisura me sisteme monitorimi të anijeve VMS, të cilat do të autorizohen të hyjnë në këto ujra duke nisur nga 1 maj. Ne dhe peshkatarët jemi të varur nga hyrja në ujrat e Mbretërisë së Bashkuar. Fqinjët tan imponojnë kritere që nuk i përkasin marrëveshjes së arritur pas Brexitit. Ligji është ligj, konventat duhet të respektohen. Ne do të sigurohemi që marrëveshja nënshkruar në fund të vitit 2020 të zbatohet, shkroi Girardin në Twitter. Furnizimi me energji elektrike i Channel Islands varet nga rrjeti në nënshëm kablor i cili vjen nga Franca. Ministrja shprehu keqardhjen që u desh të mbrihej deri në këtë pikë, por atë që kemi në dorë, tha ajo, jemi të gatshëm ta përdorim. Sipas ligjvënësit francez Bertrand Soré, peshkatarët vendas kishin deri tani mundësinë që të peshkonin përmesatarisht 40 ditë në ujrat e ishullit të Jersey-t, por me rregullat e reja britanike ato reduktohen në vetëm 11 ditë.